Lutja e kryesocialistit Edi Rama për të rinjtë Durrësit ishte vota për kandidaten e tij kryebashkiake në detyrë Emrijana Sako. Un kam nevojë për ju që ani të konfirmohet kryetari i bashkisë Durrësit. Kjo nuk është zgjedhje, a je me PS-n, a je me PD-n se s'ka dhe PD, apo je me zorrinqore. Do votosh që Durrësit kthehet në një bashki, që kthehet në një kështjell për të marrë peng punët, edhe për të fillu nga politika dhe nga lufta me qeverinë Tiranë. Për kundështarin, Niglicara në koalicionit bashk fitoi me Edi Rama tha se problemi i vetëm i ti është se i vendosë fytyrën dhe emrin e mirë partisë non gratës. Ta marrësh në konsiderat se mund votosh për dikë, që sa do të quni mirë tjetë, minimumi ka i problem, nuk është mirë që i vënd dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. Është një zorë qore në trupin e Shqipërisë, një zorë me dy koka. Votën për koalicioni që bombash Sali Berishën dhe Ilir Metën, krye socialisti e quajti një ndëshkim për të ardhme në qytetit i cili prej 2007-ës qeveriset nga socialistët. Se si mund t'jesh akoma me non-gratën, unë këtë se kuptoj, po them që ju vjen keq, thonë në më mirë se të shi bac i kaks dreza po mbetet baca, edhe po shkojmë ke bac, po s'ke as bacën aty, ke like Floririn, flet votimit. Pa përmendur emrin e ekipit, të rinjve u premtoi hapjen e një akademie të njohur të futbollit. Jemi duke u negociuar një marrëveshje të re për të sjellë këtu në Durrës një nga akademitë më elitare të futbollit, të një prej skuadrave më të rëndësishme të botës. Një akademi rajonale e futbollit. Pas të rinjve për praninë të cilëve, kryesocialisti tha se janë nxënës të shkollave që mësimin e zhvillojnë pas dite, Edi Rama u takua me sipërmarrës për të biseduar mbi domosdoshmërinë e rritjes rrogave në privat pas rritjes së pritshme në shtet.